Me rastin e 80 vjetorit të lindjes së albanologut me origjinë greke, Titojo Halas, ndryshe i njohur dhe si albanologu i Arnavitëve, në Akademinë e Shkencave u mbajt një aktivitet në nder të punimeve të tij gjatë gjithë këtyre viteve. Të pranishëm ishin akademik të ndryshëm të gjuhës shqipe dhe jo vetëm, të cilët e përshkruan punën e Halas për albanologjinë si një punë që duhet admiruar. Një ure shumë fisht kulturore dhe kërkimesh albanologjike, jo vetëm një disë studiusve në Greqi, albanologjisë që zhvillohet në Greqi dhe studimeve arbëreshe, po edhe një ure tjetër një disë studimeve për arbanitët, për arbëreshët, për botën shqiptare dhe studimeve që bëhen në Tiranë, në Prishtinë. A ndoj që traditë më të vyrë të albanologjisë dy shekullore në Greqi, që i ka bërë, së bime të shmua shkencës së origjinës, dhe identitetit kombëtar shqiptar. Studimet e tij për arvanitët, që do të botohen edhe këtu në Tiranë, në 4 vëllime, janë sinteza e kësaj pune sfidante. Pjesë e aktivitetit, edhe pse jo fizikisht, ishte dhe akademiku i shquar italian Matteo Mandala, i cili me anë të një letre tha se punimet e Titojo Halas nxorrën në dritë bukuritë e gjuhës së vjetër shqipe. Të diventare oggettivamente anche arvanita o arbëresh, come preferisci. Pasioni dhe puna autorit për të studuar gjuhën shqipe ishte një frymëzim. Ky mesazh poetik ka një respekt të madh nga ana ime si akademik. Autori dha një tjetër frymë studimeve akademike të gjuhës shqipe në Greqi. Edhe sot e kësaj dite ne vijojmë të studiojmë shkrimet e autorit pasi ishin një punë që nxorrën në dritë bukuritë e kësaj gjuhe. Vet akademiku Titojo Halas gjatë një fjalimi u shpreh se kjo ishte një nga ditët më të bukura të karrierës së tij, duke i ushpreu mirënjohës këtij aktiviteti. Duke kurorizuar veprimtarinë në time urbanologike me një feshrift që më bosh zemrën me kënaqësi të madhe. Sot ishte për mua dita më e bukur e jetës ime shkencore. Akademiku Titojo Halas ndoqi traditën më të vyer të albanologjisë dy shekullore në Greqi, që i ka bërë shërbime të çmuara shkencës së origjinës dhe identitetit kombëtar shqiptar. A i ndoj që gjithashtu, paradigmën bazë më të përparuar të albanologjisë, që është zhvilluar e zhvillohet në hapësirën shqiptare dhe sot në botë.